Vetëm për atë punë mërzitën, sa më të mërzisë të shpijës. Vetëm për atë punë mërzitën. Po i namre nga pak se shumë shumë dzë. Tek shumë për ty, më. Zemra ime. Ka vesh bluzën dhe me keni hap për parën ajo. Tjetër. Ti e ke provu bluzën? Jo. Mos Dhe vesh ashtu. Mos të e vogël. Sa e bukur. Kjo gjëja Shumë. kujton gocën kur e qova në balet. E kam qu. Një i vite sa kushet 4 vjeç. Atëherë, po. Ke 4 vjeç. E qova një i vit. Se kishe shumë e qef, po tash ta provojmë. Kam pas në Gjermani atë, edhe e qosha dhe mesha. Se nuk si ishte në punë. Ta rrujt zoti e kishe ju. O zot vetëm ruja. E Edhe ti përshëndet edhe vetëm të ketë nanën e babën, vlla, se tana tjera të rregullohen.